Min broma, kjo e lamet orës 21 dhe kryetitojt. Qeveria Kosovës e ka caktuar mbledhje të jashtëzakonshme në orën 20 për diskutuar masat parandaluese nga koronavirusi. Pak orë më parë, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur COVID-19 si pandemi. Kryeministri Albin Kurti nuk i shkoi në takim presidentit Hashim Thaçi, ndërkohë që mori pjesë në kuvend duke u përgjigjur deputetëve opozitar. Presidenti e quajti kryeministrin frikacak. Një serb po akuzohet në sen qershor të vitit 1999 ka dhunuar një bashkëfshatar të tij në videj të Klinës që atë botë ishte 7 zën, ai u kap në Budapest pas lëshimit të një fletarrisi ndërkombëtar nga autoritetet kosovare. Tre persona janë lënduar si pasojë një aksidenti të shkaktuar nga kamioni për grumbullimin e mbeturinave në Malishev, deri tek fatkeqësia erdhi pasi shoferi ka humbur kontrollin dhe shfutur në një lokal. Në teatrin kombëtar u mbajt mbledhje komemorative me rastin e vdekjes së shkrimtarit Musa Ramadani, ndërkohë miq e qytetar bën homazhe pranë arkivolit të tij. Mbi 555 produkte në zbritje për 5 vjetorin e Komodita Home. Set tiganësh Granitec 29 euro. Set filxhanësh kafeje vetëm 8 euro. Komodita Home. Në mbledhje e qeverisë po ndodhe ende pa përfunduar seanca e jashtëzakonshme ku vendet e ftuar nga opozita, ku kryeminist Albin Kurti u kërkua llogarisë me veprimet e tij, po rrezikon miqësinë e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gazetaria Rina Muj, ku gjendet në kuvend, prej ku do të na jep dhe informacionet e tjera. Linja për ju. Por han, ne jemi aktualisht këtu në salën e kuvendit të Kosovës, ku është duke u mbajtur mbledhja apo seanca jashtëzakonshme thirrur nga Partia Demokratike e Kosovës për të diskutuar në lidhje me marrëdhëniet që ka Kosova me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pas acarimit të themi kështu të fundit që ka ndodhur dje pas lajmeve që dalën se duhet të tërhiqen trupat amerikane nga Kosova. Mirë po, ajo që ka mund të themi është se gjatë tërë pazitës këtu nuk është diskutuar në fare as pak, apo fare pak në lidhje me temën për cilën është thirrur kjo seancë jashtëzakonshme, pra me marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës kanë pasur kacafytje me anëtarët e qeverisë për tema të tyre dhe hesape më personale. Më shkurtimisht do të janë diskutuar harxhimet që ka bërë qeveria e kaluar dhe Kuvendi i kaluar, pastaj janë diskutuar çështja e taksës dhe mënyra se si kryeministri Kurti ka folur me partnerët ndërkombëtar, kinse se në tek partnerë ndërkombëtar ka folur keq për zotin Haradinaj dhe këtë mandat qeverisës e ka fituar me premtime tek ndërkombëtarit se do ta heq taksën, por në fakt një gjë të tillë nuk e ka bërë akoma e gjëra të tilla. Ajo çka është thënë për marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara deri tani, do të thotë kanë qenë zërat që kanë dalë nga deputetët e Partisë Demokratike të Kosovës, se cilët kanë thënë se deri tash nuk është diskutuar as pak për fondet milionshë që janë tërhequr tashmë nga fondi i mijë vjeçarit, për cilat kanë thënë se do t'i paraqesin një rrezik shumë të madh Republikës së Kosovës dhe për të njëjtën temp kanë kërkuar llogari edhe nga kryeministri Albin Kurti, por se kryeqeveritari në fakt nuk ka pranuar të flasë për këtë çështje. Sapo ka ndodhur një zhvillim, do thotë kryetaria e kuvendit miratoi kërkesën e deputetëve që të shkojnë në pauzë 10 minutëshe. Siç edhe mund të shihet nga pamjet që po i merr operatori Erlind Pruthi, qeveria e Kosovës nuk është këtu në seancën e kuvendit, për shkak që fiks në orën 20 këta e kanë lëshuar salën për të shkuar do të thotë në ndërtesën e qeverisë për ta mbajtur mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë që e kanë paralajmëruar vetëm pak minuta më parë për koronavirusin, pra një epidemi e cila po merr dhe në të gjithë vendin. Atëherë derisa deputetët e kuvendit të kthehen në sallë dhe të vazhdojnë diskutimin, unë po ndërpres këtu këtë lidhje direkte për të sjellë më pas zhvillimet e fundit që kanë ndodhur gjatë ditës së sotme. Të falenderojmë për këtë paraqitje, pra edhe një përriku, po ju informojmë se për pak qaste do të nisej qeveria mbledhjen e thirrur, një mbledhje të jashtëzakonshme për të diskutuar masat parandaluese nga koronavirusi. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti mohoi para deputetëve të opozitës se po i prishë raportet e Kosovës me SBA-n, por më shumë se me arsyetim u mor me akuza ndaj presidentit Hashim Thaçi se ka marrëveshje me Aleksandr Vučić. Legislatura është e re, por jo edhe shprehia.
Po jap një pauzë 20 minutëshe derisa të vinë të tjerët dhe të kemi kuorum të njaftueshëm. U desh të kaloj dy fishi kësaj kohe që deputetët të arrijnë në sallë për të filluar seanca jashtëzakonshme e ftuar nga Partia Demokratike e Kosovës. Subjekti më i madh opozitar ka për ta kritikuar qeverinë se po i prish raportet me amerikanët. I merr me shqetësim serioz paralajmërimet e fundit për Kosovën nga miku ynë strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës për tërheqjen e trupave ushtarake. E i pari PDK-s Kadri Veseli po shef fundosit të qeverisë. Më më dëshirë do ta kisha pritur dështimin tuaj të pashmangshëm për 4 vjet qeverisje për shkak të premtimeve të pabazuara dhe të pambajtura. Se sa të shoh rrëzimin tuaj të shpejt nga konfrontimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kë kërkoi edhe llogari nga kryeministri Albin Kurti. Cilët janë aleatët tuaj të rinj në këtë rrugtim tuajin nëse trupat amerikane largohen nga Kosova? Derisa Fatmir Lima i Nismës u marr edhe me deklaratat e Blerim Rekës për të dhënë qasje serbisë në detin Adriatik. Ju patemi edhe korridor që qendra e nishit e Rusisë më mujtë me depërtu e marr prej Durrësit me anije e me kalu forcat ruse, serbe, në për Kosova. Dhe që kjo është korridori? Me këtë nuk u morë kush nga kabineti qeveritar, derisa kryeministri tha se është shumë pro-amerikan dhe kontër çdo anti-amerikani. Vetëse Albin Kurti më shumë u morë me presidentin Hashim Thaqi, me që beson se pikrisht është ai shkaktari pse ky po kritikohet kaq fort. Midis dy presidentve, unë jam i bindur që ka marrëveshje të gatshme. Dhe ajo çfarë po kërkohet është të thyhet qeveria e Kosovës, të thyhem unë paraprakisht si kryeministër, në mënyrë që të marrë fuqi ai që në emër të Kosovës në negociata sekrete ka bërë marrëveshje. Veç bindjes për marrëveshje mes Thaçit e Vučić, Kurti është i bindur që presidenti po dështon në vizitat nëpër Amerikë. Të mos e takosh presidentin amerikan. Të mos e takosh as zëvën së presidentin amerikan. E të kthehesh pa marrëveshje politike, e të kthehesh pa ndonjë investim në ekonomi, është debakël. Vetëse, këti edhe nga partnerët qeveritar i u kërkua heqja taksës 100%. Kërkoj nga kryeministri Kurti, duke i ofruar gjithë mbështetjen e Lidhjes Demokratike të Kosovës, të heqë sa më parë tarifën në mënyrë të plotë. E njëjta sipas Kurtit do të zëvendësohet gjithsesi me reciprocitet. Derisa në këtë seancë nga Recep Selimi i vetëvendosjes u propozua një rezolutë ku i sigurohet qeverisë primati për ta udhëhequr dialogun me Serbinë, duke mos u prekur territori i Kosovës në asnjë rrethan. Ko ka nisur mbledhja e qeverisë, do të lidhemi më njëherë direkt me se çfarë do të po diskutohet andaj. Një të konfirmuar me COVID-19, por pavarësisht kësaj, sot organizata botërore shëndetësisë ka shpallur situatë pandemike, do me thëmë pandemi, dhe duke pasur parasysh edhe këtë dhe situatën epidemiologike në botë, Europë dhe në vendet fëqinje, komiteti në mledhjen e jashtëzakonshme sot nga ora 16, ka vendosë që të merem masa paraprake me qëllim të parandalimit të shfaqjes e rastes së sëmundjes COVID-19. Ndër këto masa janë edhe në vendim, me lejen e juaj kisha lexuar zoti kryeministër, në një ndërprerje e procesit edukativ arsimor në institucioneve arsimore publike dhe private në të gjitha nivelet deri me datën 27 mars 2020. Me rekomandim që të lirohet njëri prind nga puna, kjo mas nuk vlen për punëtorët shëndetësorë dhe për punëtorët në sektorin e shëndetësisë, e sigurisë, më falni. Në dy, pezullimi përkohshëm i linjave të udhëtimit ajror dhe tokësor nga vendet me risk të lartë dhe të mesëm deri në një vendim tjetër. Në tre, kontrolli obliguar i udhëtarëve nga ekipet mjekësore të ÇKMF-ve në të gjitha hyrje-daljet e Kosovës me mbështetjen e policisë së Kosovës të gjithë qytetarëve që vijnë nga zonat epidemike për detektimin e rasteve me COVID-19 dhe ndërmarrjen e masave parandaluese. Vetë karantimi detyruar për të gjithë qytetarët që hyjnë në Republikën e Kosovës nga zonat epidemike me rrezik të lartë dhe të mesëm, në përputhje me udhëzimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, mosbatimi i dënueshëm sipas ligjit për parandalimin e smundjeve ngjitse. Në rast se personat e caktuar nuk mund të vetë karantinohen, rekomandohen të vendosen në karantinat e përbashkëta të caktuara nga qeveria e Republikës së Kosovës.
Nën 5, aktivitetet publike dhe jo publike mund të zhvillohen të mbyllura, pa praninë e publikut, si ngjarje tubime sportive, tubime, koncerte, konferenca, tryeza të rrumullakta, deri në një vendim tjetër. Nën 6, të ndalohet veprimtaria e restoraneve, klubeve të natës, palestrave, pishinave pas orës 23. Nën 7, të ndalohet eksporti pajisjeve, materialeve dhe medikamenteve mjekësore nga ana e operatorëve ekonomik dhe prodhuesve përveç me vendim të qeverisë. Nën 8, të gjitha institucionet qeveritare, si dhe ndërmarrjet publike dhe private, detyrohen të ndërmarrin masa për mbrojtje dhe dezinfektim në të gjitha institucionet sipas udhëzimeve nga Ministria e Shëndetësisë, të cilat kanë të bëjnë me masat e përforcuara higjienike. Në 9, të gjitha ndërmarrjet publike dhe kompanitë private që kryejnë transport publik të udhëtarëve obligohen të bëjnë dezinfektim të rregullt të mjeteve transportuese. Në 10, të ndalohet transporti organizuar ndërkombëtar, si me autobus, minibus dhe të ngjajshme drejt vendeve me rrezik të lartë dhe anasjelltës. Në 11, personat fizik dhe juridik të cilët nuk i respektojnë dhe i shkelin rekomandimet, do të ndëshkohen në përputhje me legjislacionin në fuqi. Varësisht nga zhvillimet e situatës, vendimet mund të plotësohen dhe ndryshohen në kohë reale dhe do të njoftohen qytetarët e Republikës së Kosovës. Pavarësisht, po e përsëris edhe një herë se në Kosovë akoma nuk kemi asnjë rast të konfirmuar, për shkak të situatës dhe arsyetimeve që u dhanë më lart, kërkojnë nga qeveria që të miratojnë këto masa. Ju faleminderit. Faleminderit, Ministër Vitia. Atëherë, tash po e hapim diskutimin nga ndonjë ministrat që do në të marrë fjallën. Shtipo, mbledhja e qeverisë po vazhdon, ndërkohë Ministri i Ri i Shëndetësisë, Serben Vitia, bërë dhe një rezume rreth kësaj pandemie që u shpall nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, ndërkohë sa për të shëruar dhe si pandemia ka kuptimin e një sëmundje infektive e cila përhapet lehtas nga personi në person dhe që mund përfshi gjithë botën. Ndërkohë ky hap që OBSHE e shpalli si pandemi ka ardhur pasi që koronavirusi është përndar pothuajse në të gjitha vendet e botës, ndërsa përjashtim bën Kosova, e cila ende nuk e ka asnjë të prekur. Italia ka bërë raportin e koronavirusit sa i përket 24 orëve të fundit, numri të vdekurve ka shkuar në 827, 196 më shumë se ditën e kaluar, ndërsa janë shënuar 2076 raste të reja, duke quar në 10.590 raste në total. Ndërsa Kosova nuk e ka asnjë rast të prekur, qytetarët janë të njohur me masa që duhet marrë për të shmangur kontaktit të mundshëm me virusin. Ndërkohë edhe organet kompetente kanë marrë masat. Këto janë disa nga pyetjet të cilat ju bëhen në pikat kufitare në Kosovë, të gjitha tyre që vinë nga vendet e prekura me COVID-19. Të njëjtave ju nënshtrua në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari edhe Femia Aliti, i cili erdhi ditë më parë nga Italia. Për më tepër, edhe kontrollohen lëvizjet e tyre gjatë qëndrimit këtu, përderisa nuk kanë simptoma të theksuara. Po në aeroport na kanë bërë kontrollin, testuan, mbrëmëm kanë thirrë prapë këtu drejt institutit. Çfarë thanë? Më takuan, më takuan, pa vinë te shtëpia në fakt. Mirë po, mërgjimtari është i bindur se populli që i takon është imun ndaj virusit. Na jemi shqiptarë, neve s'na rrëk virusi. Ndërkohë, qytetarët thonë se janë informuar mjaftueshëm se si duhet të mbrohen nga virusi me kuror. Duhet bilo durt. Dy pastër me kondësh bulo kush e kujt. Bilo durt me sapon. Pas më fal me njerëz dorë më dur. E dikush ka zgjedhur një metodë tjetër që të shmangët kontakteve me të tjerët. Un po iki personalisht në gërmi po shkoj ditën sa më pak kontakte me njerëz. Megjithatë, jo gjithë nga këta kanë informata të detajuara se çfarë në fakt është koronavirusi. A e din që kur të vjen koronavirusi çka të sulmon më shumë në organizëm? Nuk e di. Ku ka fillon ai? Kush është më i ndihshëm? Moshriti për këtë masë, në informore. Gjatë mërkurës, klinika infektive ka pranuar disa raste të reja të dyshuara me koronavirus, përfshirë një person nga Mitrovica, i cili rishtas ka pasur kontakte fizike me disa familjarë në Shqipëri. Por që të gjitha 7 mostrat e marra kanë rezultuar negativ, duke mbajtur Kosovën ende pa asnjë rast të konfirmuar me koronavirus.
ndërkohë për të shmangur mundësinë e përhapjes së virusit, komuna e Prishtinës ka mbyllur qendrat e të moshuarve. Vendin ku rrinë zakonisht nuk po duan ta lënë. Në këtë formë, këta të moshuar po kundërshtojnë vendimin e komunës së Prishtinës që qendrat për të moshuar të mbyllen, si mas mbrojtëse nga koronavirusi. Kësë është si me mshilë, nuk ka mirë. Se nuk ka kur gjë, na nuk rrim, na nuk përpojnë, të bim, thuj shpendit më së mshilë. Këtë kërkes kanë edhe disa qytetarë të tjerë që këtu kalonin pjesën më të madhe të ditës. Ka nevojnë mshilë. Më mshilë, kjo nuk ka nevojnë. Kuna të vjetë të vjenë. Më do këtë maket. Se ta shkojnë plekve i rokë mas, ma ka laj, e jam gjesin të rive. Me gjithat mbyllja këtyre qendrave deri në një afat të pacaktuar, po i duket e arsyeshme dikujt që këtë formë e shesin mbrojtje të mirë. Ekzistojnë dhe frike, ekzistojnë dhe mundësi, po shka se jemi në një situatë që qërkullim një shumë i madhë. E drejtori për punë dhe mirëqenje sociale në komunën e Prishtinës, Dren Kukaj, tha se këtë për e bëjmë për të mirë të të gjithve që e frekuentojnë këtë vend. Të moshuarit janë kategoria më rrezikuar prej këtij virusi, andaj edhe kemi pa të nevojshme që më njëherë të mbyllin këto qendra në shërbim të parandalimit kundrejt këtij virusi. Në vazhdim e këtyre masave, komuna e Prishtinës të mërkurën ka marrë vendim edhe për pezullimin e lejeve për tubime publike, dezinfektimin e objektit të komunës dhe ndërprerjen e punës me palë për dy drejtori, atë të urbanizmit dhe investimeve kapitale. Ndërkohë në Shqipëri është regjistruar viktima e parë nga koronavirusi, por ajo dyshohet se ka mundo që të infektoj dhe disa mjek dhe infermier, me që nuk kishte treguar se kishte udhëtuar në Itali, ndërsa Kret Vonu tha se numri i të infektuarve ka shkuar në 15. Tentuan ta dërgojnë në urgjencën e Tiranës, por një grua që vetëm një ditë më parë u konfirmua se ishte me koronavirus, nuk ja doli ti mbietonte epidemi së rëndë. 73 vjeqarja që ishte kthyer para 10 ditë nga Italia, vdiq. Ajo ishte paraqitur në spitalin e Durrësit ku u trajtua për pneumoni dhe nuk u kishte treguar mjekve se kishte pasur rrëfim në Itali. Para se të paraqitej në spital, ajo po ashtu kishte qenë në një ceremoni mortore dhe dyshohet se ka takuar edhe persona të tjerë. Gjatë kësaj periudhe, gruaja dyshohet se ka infektuar edhe persona të tjerë, përfshi edhe stafin e spitalit të Durrësit. Ndërkaq në Shqipëri u konfirmuan edhe dy raste të reja, duke quar numrin e të infektuarve në 12. Rritja të sëmuarve me COVID-19 u raportuan edhe në Serbi, ku nga 7 sa ishin u lajmëruan edhe 5 raste të reja. Lutje për të infektuarit bëri të mërkurën Papa Francesku, i cili ritualin mbajti në një bibliotekë, i rrethuar vetëm nga priftërinjët, përkthyes të shumë gjuhëve të botës. Zakonisht audienca e përjavshme e Papës të mërkurave mbush me 10.000 njerëz sheshin e Shën Pietrit në Vatikan. Por këtë ditë u pa i zbrazur, në këtë shtet po respektuan masat e izolimit të urdhruar nga kryeministri Giuseppe Conte. Po thuaj se të gjitha rrugët dhe qendra tregtare u pan të zbrasta këtë ditë. Në këtë shtet pati 631 viktima të koronavirusit dhe aktualisht janë të prekur me COVID-19 8514 persona. Ndërkaq në Britaninë e Madhe, pozitive me koronavirus doli edhe ministrja e shëndetësisë së këtij shteti, Nadine Dorries. Në këtë shtet si pasojë e virusit kanë ndruar jetë 6 persona dhe 382 raste janë të lajmëruar si të prekur. E në vendin e origjinës sëmundjes në Kinë, numri i rasteve është zvogluar dukshëm. Këtë të mërkur pati vetëm 24 raste të reja me virusin e rënd dhe vetëm 22 vdekje. Me që thotë duke se në një aspekt po i shihet hajri për hapjes se koronavirusit në përbot të paktën si pas ekonomistëve, pikrish për këtë shkak ka rënje të çmimit të naftës. Çmimet e derivateve të naftës janë më të lira ditëve të fundit në Kosovë. Së paku, 4 cent është më lirë një litër derivat krahasuar me një javë më parë. Naftëtarët thonë se kjo nuk lidhet me përhapjen e koronavirusit në botë, por zhvillimet në berza. Nuk ka ndikue ky virus që të ulë çmimi derivat të naftës, po berza dhe organizata prodhuese OPEC. Ne kemi një ramje të lehtë çmimit, ku sot çmimet në Kosovë sillen 1.02 dizeli, 1.03 benzina, kështu që mujtë të them lirëse qytetarët e Republikës Kosovës janë duke u furnizuar me çmimin më të lirin në Balkan dhe në Europë.
Megjithatë, një ekonomist thotë se çmimet e naftës lidhen pikërisht me përhapjen e COVID-19-shit. Aktiviteti ekonomik gjithnjë më tepër në botë do të redukohet dhe kjo do të shpjerë deri te rrënja e kërkesës për derivatet e naftës dhe prodhuesit sido që të jetë duhet të jenë të detyruar të reagojnë me zoglim të sasive të prodhuara apo me uljen e çmimit të sasive ekzistuese. Bile, si pas adikut, ekonomia dhe të pesoj dëmet të mëdha në qoftë se situata me virusin nuk përmisohet. Po sigurisht se do të është nevojshë një kohë për rinjallën e këtyre bizneseve dhe rinjallën e prodhuesve të naftës dhe kjo sigurisht do të merë kohë. Klan Kosova merë vesh se çmimi naftës do të ulet për 10 cent ditëve në vijim. Kryeministri Albin Kurti ishte sot fort i hapur për diskutim në kuvend, por të njëjtën ai nuk e bërë edhe karshi presidentit. Ati ja refuzoi edhe një ftesë për takim dhe atë në 3 termine. Kështu midis tij dashim thaqit vazhdoi lufta me kritika nga distanca. Karrigja për të ftuarin e ditës në presidencë mbeti bosh. Kryeministri Albin Kurti nuk erdhi në takim me shefin e shtetit Hashim Thaçi, i cili e thiri për ta bërë atë që e quan qëndrim unik për politikën e jashtme. Kur e mori vesh se kreu i qeverisë nuk i vjen asnjë nga oraret e caktuara për takim, presidenti doli para gazetarve. Këtyre ju tha se raportet me Amerikën po keqësohen, andaj qeveria duhet të marrë rreth vendimin për heqjen e tarifës, ashtu siç e kërkon Washingtoni. Mos vonohet në vendimmarrje që e quajnë vendin drejt në drejtim të gabuar historik, a njerë me remedial të em, tash me djallë presidenti Trump, së di, mi është me diskutu me qëndrimet e presidentve, dhe nuk mendoj se qëndrimet e zyrtarve të shtetëve të bashkuarit Amerikës, qoftë kongresmenve, qoftë senatorve, qoftë njerëzve për rreth presidentit Trump, jenë qëndrime individuale, Po që foli pa u bërë 24 orë nga thirret e para që erdhen nga vendi mik që favorizojnë tërheqjen e ushtarëve Amerikan në rast se Kosova nuk reflekton me heqje takse e kthim të bërja paqës me Serbinë. Megjithatë, presidenti thotë se s'ka krahasim të Republikës Kosovare me Sirinë e Irakun nga ku Amerika tërhoqi ushtrinë. Kosova është rasti veçantë dhe unë si presidenti vendit jam shumë krenar që jam presidenti një populli më pro-Amerikan dhe shërbat e njohin këtë rolit dhe vlerësojnë shumë, shtu që krasimet tila jenë të pa qëndrushme. Pas kësaj paraqitje, tha që unisë për në Prizren, nga ku veq i rriti akuzat në adres të Kurtit. Zoti Kurti po të regohet edhe frikacak, edhe pa aftë. Asë nuk është që hjek tarifen, e asë nuk është që po gudzon dhe po të regohet e aftë me qitë reciprocitet. Por me tonë e krejt më të buta o kundër përgjigj, kreu i qeverisë. Mbrëm pra që sot pas kanë kërkuar takim. E kisha të pamundur, ju kam thënë që të premten pas ditë do të mund të takohemi. Kurti thotë se është besnik i idesë që tarifa të hiqet si pas planit, për lëndën e parë nga 15 marsi e në plotni nga 1 prilli. Unë nuk mund të zgjohem në mëngjes e të bijen mbrëmje me çështjen e tarifës 100%, sepse kam aqë shumë punë si kryeministri Kosovës. Por a beson kryeministri në atë që të mërkurën e tha presidenti, se ata duhet të kohën para se të ndodhë ndo një vendimarje pa pritur nga Amerika. Edhe ajo se që ka pritet nga shtetë të bashkuat Amerikës, si që pas ka thënë presidenti, edhe mundësia e kundërshtimit të qeverisë nuk janë pyetje për mua. Tha që e Kurti, të njohur si rival të fort politik në karrierën e tyre publikisht deri tani, kanë patur vetëm një takim më 6 janar. Atë botë, Kurti ishte kandidat për kryeministër dhe tha që ia dha mandatin për ta bërë qeverinë. Takimi i tyre kishte zgjatur vetëm 4 minuta. E ndërkohë, lideri AKS Ramush Haradinaj i ka ftuar në takim nesër në orën 14 kryetarët e partive politike kosovare. Ai ka shkruar se Kosova ka për para vetes mundësinë e unifikimit në dy tema. Si pas ti e para është ecja për para me Amerikën apo pritja e Europës, ndërka është mundësia e dytë është taksa për të cilën disa kërkojnë suspendim, derisa disa heqje pa kushte. Ai shpreson se të gjithë kolektet i nesër do t'i përgjigjen ftesës për takim në kuvendin e Kosovës. Edhe Akademia e Artëve, Shkencave dhe Artëve të Kosovës ka dalë me qëndrim rreth zhvillimeve të fundit politike në vend. Në komunikatën e tyre thuhet se shteti
po rrezikon që të shkojë drejt zhbërjes për interesa meskine të klasës politike. Akademia thotë se kauza populiste e qeverisë, mbietesa politike e presidentit, kërcënimi i gjykatës speciale nuk janë më të rëndësishme se sa vetë Kosova. Krye diplomati kosovar Glauko Njufca ka raportuar për herë të parë para deputetëve në Komisionin për Punë të Jashtme, të cilën i takoi sa ishte deputet. Aty u shfaq kundër paralajmërimeve që Slovaku Miroslav Lajçak të emërohet emisari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi. E ka sefte raportimin para Komisionit Parlamentar ku dikur bën të pjesë. Por të qëndrit në pozitin e ministrit të punëve të jashtë me Glauko Njufcës nuk ja heq mrakun për punën e kaluar. Se nga shumë e pështirë në druva në kushtë për e të mërë. Mësosh. Por kështu emocional, kjo nuk është kur fletë për një paralajmërim të Bashkimit Evropian që si emisari dialogut Kosovë-Serbi të jetë Slovaku Miroslav Lajçak. Nuk mund të jetë kombinatorika më e mirë edhe zoti Borrell edhe zoti Lajçak në krye të këtij procesi, sepse të dytë vinë nga shtete mosnjuese. Por më tepër, Konjufsa nuk e pëlqen as idin që në mandatin e Lajçak të përfshihet edhe Bosnjë-Hercegovina. Paralajmërime këto të bëra nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian spanjolli Josep Borrell. Por kështu krejt skeptik për politikat e këtij unioni nuk është kur flet edhe për liberalizimin e vizave për kosovaret. Thirrja për liberalizim vizave për Kosovën është eksplicite dhe është krejt shteteve pa asnjë dallim. E sa i përket vendimeve që mori më të emëruar ministër, ky ka një shpjegim. Marrja dy vendimeve për anulimin e emërimit të 14 konsujve të Republikës Kosovës krejtësisht jashtë procedurave ligjore, pa konkurs dhe kthimi i tyre në Kosovë. Konjufsa mohon se ka acarim të raporteve me ndonjërin që e shkarkoj. Bile tha se ka kontakte veçant me diko prej tyre. Dyherë me zonin qytaku, nëse nuk më besoni mund ta verifikoni. Si për qytakun, Konjufsa thot se përjashtime nuk bërë jasë për të uta sa që ju në LDK-s. Me 6 prill, thej. Mirë. 6 prill, 2016 ka marrë dhe ty. Mirë. Risa shton se ky është vetëm fillimi i vendimeve të tilla të tij, me që do të arrijë në një cak. Sillim në 50-50, ashtu siç e thot ligji, raportin e emërimeve politike dhe atyre profesionale të karrierës. Konjufsa u sfidua dhe nga antarët e komisionit në veçantim me një çështje. Jo, ti vetëm heqim tarifën. Falenderoj. Vendimin për heqjen e kësaj mase, ky tha se nuk i takon atij. Policia e Kosovës mund të shkojnë veri të vendit dhe pa marrë lejen e KFOR-it, por e njëjta nuk vlen edhe për FSK-n, kështu ka thënë komandanti i KFOR-it, generali italian Michele Risi në një intervistë për Fonet. Sipas si niveli i besimit midis KFOR-it me dhe Ministrinë e Brendshme dhe Drejtësisë në Kosovë, ashtu si edhe me institucionet tjera, ju lejon që din paraprakisht se kur duan të ndërmarrin operacione që mund të shkaktojnë incidente etnike apo ndërkombëtare. Çështja tjetër është dërgimi i FSK-s, ato nuk mund dërgohen në veri të Kosovës pa miratim tim, ka thënë Risi. Sipas këtij, operacionet të tilla duhet miratohen për autoriteteve politike në mënyrë që të mos jenë rezultat vetëm i analizës teknike që do të mund të rezultonte me vlerësim të gabuar të pasojave politike. Një sërb që gjatë luftës dyshohet se përdhunoi një shqiptare është arrestuar në Hungari. Ndaj tij rëndon akuza se kreu dhe krime tjera ndaj banorëve të fshatit Videj të Klinës. Kur lufta përfundoi, pronari i kësaj shtëpie në Videj të Klinës e lëshoi Kosovën. Por arsye e largimit duket të jetë frika e përballjes me drejtësinë. Serbi Dejan Rasish po akuzohet se në qershor të vitit 1999 kreu një krim të tmerrshëm. E dhunoi një bashkëfshatare të tij shqiptare, e cila atë botë ishte me barr. Kriminali i dyshuar u kap këtë ditë në Budapest, e zënja e tij u bë pas lëshimit të një flet arresti ndërkombëtar nga autoritetet kosovare. Lajmi në bën të ditur herët në mëngjes mediat hungareze. Ky person akuzohet se kishte goditur dhe përdhunuar një grua shtatzën në qershor të 1999-s, ka thënë gjykata në Budapest. Ekipi të Klan Kosovës, që qëndroi gjatë ditës në fshatin me shumicë serbe, ju tha se akti i dyshuar u krye në pranitë të fëmijëve të tjerë. Lidhur me arrestimin e serbit që ndodhi sot në Budapest të Hungarisë, ne vizituam familjen e viktimës, mirë po për shkak të ndjeshmërisë së rastit, ata nuk pranojnë të prononcohen. Ngjarjet e tmerrshme të asaj kohe janë të freskëta në kujtesën e banorëve të Videjës. Kalo kanë qitë me armë, pa dhe shpisë, kanë të shishe, kanë pi shito atje dhe
kanë arë kanë ty shishë para djesë obohet aty. Të të këtë kurë një pas prokim për tëre. Derisa disa serb lokal ishin të dhunshëm, u mbështetën edhe nga ushtria e cila i zaptoi disa shtëpi shqiptarësh. Kanë rë, e kanë dhunu, e kanë maltretu, e zoti mos e shka kem hek na. Një dy javë ditë bili shka kem hek, kanë ardë drejt për drejti me më vra, me grua, me fëmije, me krejt. Po unë e kam hik, edhe kur kam hik, kam pështu për i këbalë zotit, kanë ardhë një dy kujshi, më kanë thonë ruju. Rasi që është paraburgosur në Hungari për një periudhë 40 ditëshe në ndërkohë që gjykata është duke vlerësuar kushtet për ekstradimin e tij në Kosovë, derisa po pret kërkesën e plot nga autoritetet të këtushme. As Prokuroria Speciale e as Ministria e Drejtësisë nuk i dhanë klanit detaje rreth rastit. Në Malishef, së paku 3 personi janë lënduar si pasojë një aksidenti të shkaktuar nga një kamion i grumbullimit të mbeturinave. Bëhet e ditur se të lënduarit janë punëtorë të njësisë ekoregjionit që gjendeshin në kamion. Këta kalimtar shpëtuan mrekullisht, por jo edhe shoferi e pasagjerët. Lëndimet e leta pësuan 3 punëtorë që ishin në kamionin e ekoregjionit që dyshohet se pasi pësoj avari në sistemin e frenimit, humbi kontrollin dhe u fut në këtë rrojtore duke lënduar edhe një klient. Policia dhe organet kompetente dolën në vendin e ngjarjes e pronari lokalit të cilin e goditi kamioni tha se ishte në rrezik. Kemi qenë të punu, këtë rastësisht ka ndodhur kjo fatkeqësi në kohë një kamion i cili ka pas telashe me frena edhe tu kanë qenë 4 mishtre ullë, po mirë, 4 zhëtë kanë pështu gjithë, një është pak e lëndumë, edhe domë që shpëshinë e shtëtë. Ndërkaq, bizneset që ishin afër thanë se po të ishte pushimis gjatë në shkolla, dëmet e njerës do të ishin më të mëdha. Me paskon në zonë, sa do se ndikush këtë kalendaro, se shumë keqë shkëm përto. Ama, u konë, nuk u konë dhe shumë svejtë, që Allah s'ka dali jo, për kësh kështë qëllu që atë, për shumë, Por drejtori ekzekutiv i ekoregjionit në atë Basha tha se kamioni ishte teknikisht në rregull dhe të lënduarit tashmë janë lëshuar në shtëpi. Kanë regjistruar në muajin dëmëtor, në 25 dhjetor të muajit dëmëtor ku kontrolla është kryer. Prandaj ne jemi edhe për çdo 6 muaj mbas procedurave të komunikacionit që kërkohet nga autovjet të rënda, ne bëjmë kontrollat teknike për çdo 6 muaj. Lajmin e ka konfirmuar edhe drejtori rajonali policisë në Gjakov, Lumni Grajishta, i cili tha se dyshohet që shkaktari këtij aksidenti është një defekt teknik, mirë po njësitet përkatë se janë duke u marrë me rastin. Që kur janë publikuar të rezultatet e fundit të testit PISA në Ministrinë e Arsimit është duke u punuar në nxjerrjen e analizave rreth tyre. Si pas zyrtarve të këtij dikasteri, në muajin maj pritet që të ketë një raport të detajuar. Në orin anglisht dhe franzisht, po mund me qenë, mund mundizun gjitha gjutë të botës. Kanë kaluar 4 muaj që kur u bën publike rezultatet e fundit të testit PISA 2018. E që nga ajo kohë, Divizioni për Standarde dhe Vlerësim në kuadrë të Ministrisë së Arsimit është duke punuar në nxjerrjen e analizave rreth rezultateve. Në kuadrë të projektit KESIP kemi një përkrahje nga kompania CITO, bashkëpunim me CITO pra do të bëjmë një raport më të detajuar me disa rekomandime. Elizi tha se raportet që po i nxjerr organizata për bashkëpunim dhe zhvillim ekonomik lidhur me PISA-n duhet të shfrytëzohen për të ngritur cilësinë në arsim. Edhe nga nxënësit mund të përdoren ato ushtrimet, shqyqohen modelet e teste, po edhe nga mësimdhënësit që të orientojnë pak mësimdhënjen nga kurikula e bazume në kompetencat. Ky sugjerimi e Lezit është i mirë pritur nga mësimdhënësit. Gjelane Aliu nga shkolla Elena Gjika në Prishtinë beson që modeli pyetjeve të PISA-s dhe rekomandimet OECD-s do t'i ndihmojnë shumë. Tek përpunimi teksteve i kushtoj rëndësi leximit të mirë pëllët, të din të lexojnë mirë për ta kuptuar atë që e lexojnë. Aliu thotë se para se ta realizojnë njësinë e re mësimore, ajo nxit të vegjlit të krijojnë mendim kritik e përgjigje logjike. Po për kafshët, çka mendojnë? Sidoqoftë, raportet që pritet të finalizohen nga Divizioni për Standarde dhe Vlerësim pas 2 muajsh, do të përmbajnë rekomandime që synojnë të përmirësojnë mësimdhënien, por edhe mësimdhënien. Zëvendës Kryeministri Abdulla Hoti ka folë për sfidat të cilët do të presin qeverinë në procesin e ristrukturimit të ministrive pas zvoglimit të numrit të tyre.
Hoti ka thënë se kanë pritur më shumë telashe gjatë këtij procesi, ai ka njoftuar se 11 ministri janë reduktuar në 9, kurse 6 të tjera kanë mbetur siç kanë qenë nga 21 ministri sa ka pas qeveria e kaluar. Këtë deklaratë e ka bërë një trueste organizuar nga grupi për studime juridike dhe politike. Në këtë ngjarje u vlerësuar se numri i madh i ministrive ka shërbyer për rehatimin e militantëve partijak. Aty është folur edhe për implikimet që mund dalin siç shpërndarja e buxhetit, ndarja e agjendave dhe miksimi i tyre. E hulumtuesi Arber Fetau tha se disa nga implikimet që kanë dalë nga zvoglimi i ministrive është shpenzimi i buxhetit. Agjencia Kosovare e Privatizimit ka pezulluar shitjet pas kërkesës së miratuar të martë në mbledhjen e qeverisë. Në njoftimin e AKP-s, thuhet se në përputhje me kërkesën e qeverisë të datës 10 mars 2020, ka njoftuar publikun dhe palët e interesuara për pezullimin e të gjitha veprimeve në lidhje me shpallin publike për qira dhënje të aseteve me karakter specifik të datës 6 shkurt 2020. Ky propozim për pezullimin e shitjeve është miratuar të martën edhe nga qeveria duke kërkuar nga AKP që të pezulloj për afat të pacaktuar të gjitha veprimet. Ministri i Ekonomisë Rozeta Hajdari ka dhënë të martën se AKP ka në plan të japë me qira disa asete të rëndësishme dhe duhet t'i kërkohet që të ketë parasysh programin e qeverisë. Kanë kaluar 39 vjet që nga koha e demonstratave të mëdha studentore kundër shtypjes së shqiptarëve nga regjimi i kohës. Gjithë ngjarjet që ndodhin atëherë dikush i përshkruante përmes karikaturave. Post vizatimeve dhe poezive, Hidoyet Hyseni ka publikuar edhe librin Pranverë në katër pamje që ka për tematik demonstratat e 1981-s. Vetë ishte arratisur në Zvicër, por mbante lidhje arti me demonstruesit në Kosovë. Kështu Hidoyet Hyseni, gjatë marsit të vitit 1981, i vizatoi zhvillimet që po ndodhnin në vendlindje. E paknaqësit e studentëve me shtypjen që u bë i shqiptarëve e përshkroi me karikatura. Kryesisht objekti tyre ishte pushteti okupus, anomalitë tyre, protagonistët e tyre dhe fenomenet që e karakterizonin kohën atëherë. E kjo formë arti dhe shkrimet që i bërë Hyseni i kushtuan me 10 vjet burg, pasi u kthye në prill të vijej në krye të kësaj paknaqësie gjithë popullore. Kur ishin me një përmbajtje, si thush, godice, gjitha këtu format shprejes ishin të ndëshkushme dhe të ndëshkushme rand. Hyseni që në Kosovën e Lirë do të bëhej deputet, thot se nuk ishte pishman që i përkrau studentet për realizimin e kërkesave të tyre, të cilat i kujton edhe sot. Është shpërthim rinor që niste ato që është quajtur pastaj me shumë kuptim, pranvera shqiptare. Pos vizatimeve dhe poezive, Hyseni ka publikuar edhe librin Paraver në katër pamje, që ka për tematik demonstratat e 81-s. Sot ju dha lajm të mira e fundit shkrimtarit Musa Ramadani, autori 10 veprave letrare që ndroi jetë martën lapas vetes shkrime të shumta, disa artistike dhe disa dedikime për miq që ishi të rrallë. Vendi për Balti është i zbrazët, por të mbushura janë kujtimet që Halil Matoshi i ka me mikun e tij, të cilin pinte kafe këtu, shkrimtarin tashmë të ndier Musa Ramadanin. Autori 10 veprave letrare ndroi jetë të martën, për të lënë pas vetës shkrime të shumta, disa artistike e disa dedikime për meqt që i shihte rrallë. I tillë ishte edhe ky i 99-s, ku Musa Ramadani tregon se si vinte në këtë vend dhe porositë kafe edhe për mikun e tij që ndodhej prapa grilave në Serbi. Kur kam qenë i arrestuar nga forcat serbe, kam pyetë pse dy. A prap di kanë kanë jo, njënën e kam për Halil Matoshin, ku se njënën për vetë. Pra da jelën në sot, kuj porositës dy kafe në litë, njënën për Musa Ramadani dhe njënën për vetë. Të mërkurën shkrimtari u kujtua edhe nga miqtë e tij të tjerë qytetarë që bën homazhe para trupit të ndjerit, që u vendos në hollin e teatrit kombëtar. Këtu për nder të tij u mbajt edhe një mbledhje komemorative. Ku më t'i zi për shkurjen e Musës, edhe mbja për mungesën e tij, nuk do të më mund asnjëherë dashurinë dhe nevojën për veprën e tij.
E vajza e të ndjerit nuk nguroj të përmend vendin ku do të donte t'i prehej i ati, ashtu siç ai e trajton të fatin e njerëzve në veprat e veta. Babaju thoshte gjërat, gjërat nuk humbin dhe njerëzit nuk tesin, ata ndrojnë vetëm vend. Përveç shkrimtar e kritik i artit, Ramadani ishte edhe kompozitor, andaj edhe kujtimi për të u mbyll me notat që i krijoi vetë. Ky është lajmi i fundit, ju kujtoj edhe një përfund dy nga titujt. Qeveria e Kosovës vendosi sonte që për shkak të rrezikut nga virusi të mbyll të gjitha institucionet arsimore dhe të ndaloj të gjitha tubimet deri në një vendim të ri. Pak orë më parë Organizata Botërore e Shëndetësisë shpalli COVID-19 si pandemi. Zonja dhe zotri, për më shumë informacione keni portalin klankosova.tv, si dhe në gjenë në përgjete sociale, edicioni radhës që përretë në 23.5 minuta. Miru pafshem.